Ndërsa ka përfunduar raundi i parë i regjistrimeve në fakultete dhe kur në mesin e muajit tetor nisë viti akademik, pedagogët deklarojnë se nuk do të ulen në auditore për të dhënë mësim. Madje me kërkesën për të rritur pagat dhe me apelin për të përmirësuar kushtet në universitete dhe për të rritur fondet e kërkimit shkencor, ata kanë kërkuar një takim në fund të muajit me ministren e financave, por po ashtu si hap të fundit ata paralajmëruan në një tjetër protest të gjithë përfshirëse në datën 5 tetor. Për këtë çështje kam të ftuar sot në studio kreun e sindikatës zotin Sander Kovaçi. Përshëndetje dhe faleminderit që keni ardhur. Si fillim do doja t'ju pyesja përse tani këto kërkesa të pedagogëve dhe keni renditur jo vetëm pagat, por edhe kushtet në universitete apo fondet për kërkim shkencor. Çfarë kërkohet që të ndryshojë? Pra qëllimi i këtyre kërkesave aktualisht erdhi si rezultat i përkeqësimit në vimësi të gjendjes në universitete, që buron kryesisht nga përkeqësimi i gjendjes financiare. Duke shtuar këtu edhe kushtet e inflacionit, kushtet e problematikave të tjera financiare, e sollëm në vëmendje që të rishikohet pozicionimi i qeverisë sa i përket financimit të universiteteve. Ne në fakt nuk është vetëm ky që themi fjalën pse tani. Ne kemi kërkuar që në 2019 në shkres për kryeministrin këto kërkesa, parafërsisht të modeluara të shin kushtet e reja, ku ne atëherë kishim shqetësimin që arsimi i lartë nuk ishte kthyer në një prioritet kombëtar. Pra qeveria nuk e kishte konsideruar arsimin e lartë si një prioritet të rëndësishëm, gjë që ne mendojmë që është e nevojshme të konsiderohet si një prioritet i veçantë kombëtar. Për arsye se situata aktuale është që duke qenë se në universitetet shqiptare nuk ka investime, ato janë renditur dukshëm poshtë në nivelin e renditjes së sistemeve të ndryshme të rankimit në botë, po ashtu shohim që shumë studentë shqiptar po kërkojnë të studiojnë jashtë shtetit dhe po braktisin universitetet shqiptare. Në këtë prizëm duhet të shikohet si një situatë emergjence, edhe të rritet në mënyrë të dukshme, më mos shikohet si një rritje e zakonshme siç ndodh në buxhetet e ndryshme të ministrive të ndryshme apo në drejtime të ndryshme, por shikohet si një të merret një guxim i madh, po të qenë guxim për të rritur mjaftueshëm këto fonde buxhetore, biles në 2019 po ishin kushtet ku nuk kishin filluar këto problemet e krizave dhe të tërmetit të tjerë, Covidi e kriza e Ukrainës. Atëherë kemi pas guxim të propozojmë kryeministit që vërtet ta kthesh në prioritet arsimin e lartë, duhet të dyfëshosh buxhetin për arsimin e lartë publik. Pra, të dyfëshojmë buxhetin në mënyrë që të kishte një rritje të investimeve për kushtet e mësimdhënies, për studentët dhe për profesoratin, po ashtu shtimin e hapësirë për kërkim dhe mësim, sipas standardeve për pedagogët dhe për nxënësit për mësimdhënie, po ashtu përmirësimin e kushteve qëndrimin auditorë, laboratorë, konvikte, mbështetje për kërkimin shkencor do të ndihmonte këtë dyfishim për botimin e librit universitar, për biblioteka, për botimin në revista elektronike. Pra, do ishte një rifillim, ristartim i fuqishëm që mendojmë që sot do të kishim arritur disa parametra po të kishim po ta kishim realizuar që atëherë. Megjithatë, aktualisht ne nuk kemi kërkuar një dyfishim sepse situata pas krizës timi realist, edhe ne jemi realist, domthonjë që nuk është e mundur që të realizohet një dyfishim. Megjithatë, ky guxim duhet marrë, që është vërtetë, por jemi koshin, domthonjë që nuk mund të realizohet dyfishimi, por kërkojmë përmirësim të ndjeshëm të trajnimin financiar të profesoratit, siç e theksuat, edhe për kërkimin shkencor në veçanti. Ashtu si që thate dhe juve keni bërë disa kërkesa, por si ka reaguar qeveria? Në fakt, duhet përmendim këtu se Kryeministri Edi Rama tha se deklarojnë në fakt se askush nuk merr fonde me protesta, sidomos në këto kohë krize që jemi, madje akuzoi se disa prej pedagogëve nuk meritojnë as rrogat, pagesat që ata marrin. Tash Kryeministri bën edhe kështu sofizma apo ja thojmë pjesë e paketës së të diskutimit politik me audiencën, e natyrisht që i kanë zhargonin e vet këto të zhargonin vet politik, këto lloj thojza kërcënimesh apo jo, apo vlerësimesh. Por e mira është që ndaj profesoratit duhet ketë, ju se kryeminist ka qenë një nga pedagogët, domethënë, për një kohë gjatë dhe ndaj profesoratit duhet kujdes. Edhe të flitet me respekt, ashtu siç nuk duhen lejuar ato fenomene që mendon ai për shkak që ekzistojnë profesorat dhe pikërisht ndaj ne theksojmë që është e nevojshme të investohet shumë në arsimin e lartë, që pikërisht të bëhet një hop cilësor, edhe të shikohet arsimi i lartë si një proces
një interes i madh kombëtar dhe si një të bëhet një kthese e veçantë që të jepet një drejtim të vërtet solid zhvillimit të arsimit të lartë. Pra në këtë prizëm ato qëndrimin e kryeministit kontrollon më shumë një qëndrim politik sesa i lidhur me realitetin. Madje un kam frikë se ai nuk është i qartë shumë për kërkesat që i kemi dërguar, ndoshta edhe nuk ja kanë relatuar sepse kërkesat janë krejtësisht ekonomiko-sociale, janë të natyrshme, nuk janë të egzageruara, pra janë të përgjysmuar nga kërkesat fillestare. Edhe biles ja kemi ndarë edhe në dy vite shpërndarjen e realizimit të kërkesave. Nëse kërkesat që ju keni ngritur nuk plotësohen, keni paralajmëruar për një protest gjithëpërfshirëse. Ajo që doja të thoja unë, a është e drejtë që nga kjo të privohen në studentët në auditor? Më thonë drejtën, studentët privohen nga arsimi jo cilësor. Nuk privohet studentët as nga 10 ditë, as nga 30 ditë, as nga 20 ditë mungesë mësimi, sepse edhe këto mund të zëvendësohen të ardhmen në të bëhet një tabelë rikuperimi në vimësi, por ata nëse ne do lëmë gjendjen e tanishme, pra ato janë të provuar vazhdimisht, sepse po provohen nga i diplomë cilësore. Ato po marrë një diplomë, kuptimi relativ, dhe o thënë pa cilësi, si që të regojnë rankimet, pa marësisht për kushtimit të profesoratet. Pra ndaj ne themi që edhe i bojkot, apo ajo sakrificë që do bëjnë studentet, mendoj që ata, edhe bile kemi marrë miratimin e tyre, që ata e kuptojnë, edhe janë me profesoratet, dhe mendoj që plotësimi kërkesat profesoratet, është plotësimi edhe i kërkesave tyre për arsim cilësor. Në këtë prizëm, në qosë do rritë të trajtimi me i mirë i profesoratet nga nga financiare, do kemi rezultatet ndjeshme edhe mësim dhënje, edhe cilësi në kërkimi shkencorë, edhe rezultati arsimit të lartë dojet aj që duhet, kuptohet jo në ko shumë shkurt, do ketë rezultat me njëherëshme, por impakti mund tjerë shumë i shpejt, në mënyrë që studentët që dëshërojnë të studionë në Shqipëri, mos të kemë me një direkt të ikë një ashtetjeve, por të studionë këtu, të ju sigurohet një diplom e vleshme dhe bazë vleshme me universitetet rajonet apo qoftë edhe të Evropës nëse është mundur. Pra në këtë prizëm me shikoj si një impakt pozitiv këtë situatë, ose negativ. Në fakt, zoti Kovaçi ka argumente se cilësia e mësimdhënies nuk varet nga paga. Në fakt, sa vlerësohen akademikët në Shqipëri? Shiko, du të argumentoj pak se pse cilësia e mësimdhënies varet nga paga. Sepse, në qovë se ti nuk ke një pak knaqme në një institucion shtetëror publik, për shumë të arsimit lartë, në qovë se shpjegon për shumë në universitet, atyre ti që të mbash familjen tate, dhe shkosht të bësh një punë dytë, apo i punë tretë, në për universitetet private, apo në për kolegja, në për në mënyrë që të sigurosh familjen, se ti më fundë parimin kryesor, këtë të sigurosh jetesën familjes, një jetë të qetë, tjerë. Dhe në këtë prizëm, kjo shpërndarje, sjell ullin eficiencës së mësim dhënjes në arsimin e lartë, në të universitetin ku, në që ose ti do kishe një pak të knaqme, atyre ti e kishe shumë të rallë nevojen për të qenë në universitetet tjera dhe për bërë ngarkesa suplimentare. Në këtë prizëm ne kërkojmë që të bëhet një hap cilësor, që pedagogët përqendrohen, bëhet një hap cilësor në drejtim të kërkimit shkencor, të investimit të kërkimit shkencor, që edhe kërkimi shkencor të kthehet një instrument për zhvillimin ekonomik të vendit, pra për ndryshime strukturore ekonomike substanciale, se në kushtet kur ne kemi vetëm 0.04% të GDP-s investim për kërkimin shkencor, nuk pret që ky lloj investimi të ketë impakt në zhvillimin e vendit. Pra në këtë prizëm ne kërkojmë vërtet një mendjen të hapur dhe mendoj kryeministri do të filloj të kuptoj, përveç këndvështrimit fillestar oponent, si që mendon, do të kuptoj që sindikata, po ashtu profesorati dhe sindikata, është një instrument ose një person juridik i cili vetëm thjesht mund të pasqyroj nevojat dhe mund të shërbej si instrument edhe për kryeministrin që të bëjë reformat e duhura që do të ndimojnë atë në rritë dimensionim, në rritë konceptin të procesit të zhvillim dhe arsimit lartë. Pra në këtë prizë më thëmë që ka të ndikim. Por, ajo që doja të të pyesja është cilat janë kushtet e pedagogëve shqiptar pra paga krahasuar me rajonin? Pa, shiko. Mesetarja pagave, ose pagat kryesore, sepse shumica profesoratit është me titull bazik ose doktor. Është doktor qendra, apo jo? Asistent, edhe lektor, nivel masteri, qofë sistemi vjetër, qofë sistemi ri. Dhe kjo bazë e ka pagesën 600 euro, 500 euro. Pra, një pagesë 600 euro në kushtet e sotme, kur ti do t'japësh mësim në universitet, kur ti nuk e vetëm jetesën e familje state
Është shumë për, pak. Për bazë, apo jo, por ti si profesor do të ngrihesh nga ana akademike, nga ana kulturore, nivelit do të mbash nivelin lart të statusit të akademik dhe profesional, edhe shkencor, dhe në këtë prizën do bësh abonime për revista, për shembull, do të shkosh në konferencë ndërkombëtare dhe shumë raste, shumicën e konferencave pedagogëve të paguajnë vetë. Pasi thuhet për shembull që do të paguajnë vetëm 200 euro në vit. Thotë ka limite për shembull deri këtu që 200 euro në vit e keni limitin, bëri çfarë doni ju. Pra ti ke ndoshta 2-3 konferenca, ai thotë fut dorën gjet paguaj ti për konferencën që cila i jep një emër vendit. E, po në këtë prizëm, them që duhet parë me një realitet, me një sy tjetër edhe këndvështrim ndaj këtyre kërkesave. Kjo është jo që mund të them. Në fakt, shpesh në Shqipëri thuhet se ka një miks sistemesh të mësimdhënies, nga leximi i përmendësh dhe vlerësimi me argumentin nxënësit apo edhe i studentëve, në fakt pak është dëgjuar për kërkimin shkencor. Në fakt, fakultetet ofrojnë kërkim shkencor apo qëndrojnë ende në përpunimin e tezave në fund të ciklit të mbarimit të universitetit. Shiko, ka profesorë që bëjnë shumë përpjekje, por mundoj të quaj përpjekjet titanike të tyre për bërë një kërkim shkencor të mirëfillt, sepse s'pari herë kërkimi shkencor u dëmtuar shumë nga moshapja e doktoraturave. Sepse shkollat e doktoraturave zakonisht janë qendra substanciale ku mund zhvillohet kërkimi shkencor. Nëse ti nuk ke asistent, nuk ke student doktoraturës për të marrë me drejtime të caktuara projekte, atëherë ti si profesor e bën kërkim shkencor në zyrë, ma nuk impakti jo të shumë vëzvoglohet. Dhe në të prizëm, një kjo periudha e vakumit, pavarësisht nga motivet për të ridimensionuar shkollë doktoraturave, e shkaktoi pak probleme, që nga 2013 dhe 2022 nuk pati doktoraturë dhe kreoi një impakt krejt negativ indirekt në zhvillimin e arsimit të lartë dhe të kërkimit shkencor. Në këtë prizëm, pavarësisht përpjekjeve, profesorati ka arrit disa suksese dhe ka përmirësime kohë të fundit, por siç thatë ju, në drejtim të formave të ndryshme të mësimdhënies apo mësimdhënës, që nga përmendesh apo siç thatë në metoda të vjetra, tashti që është vërteta në arsimin e mesun u fut jo edhe të veçuar u fut ideja kurrikulës angleze britanike, por u fut pak e shartuar që relativisht duhet të ridhë ministria duhet të vërtet të rikonsiderojë në mënyrë shkencore me komisionet e veta të bashkëpunimit me universitetet, që të rishihet dhe njëherë kurrikula e shkollës mesme që të thellojë njohuritë në fushat e shkencave sidomos, pasi janë bazike, shumë bazike. Mbaron gjimnazin me njohuri shumë bazike që nuk mund të arrish në universitet. Pra në shkollat angleze nuk të pranojnë ty me këtë njohuri angleze gjoja që janë këtu te gjimnazit. E para. Para syve se ata kanë nivelin A level përveç shkollës mesme, kësaj shkollës bazike, 11 klas, kanë edhe dy klas A level, siç quhen ato ose IB, që ka variante ndryshme, të cilët bëjnë plotësime të fuqishme para se të hysh në universitet. Pra ti e ke fiksuar që do shkosh për inxhinieri, edhe në ato 2 vite bën 4 matematika të forta, 4 fizika të forta, edhe në shtatin 2 kimi e statistik. Do thonë ti fuqizohesh edhe ndërtimi inxhinierik ti je i paraqitur, pra shkon gati niveli i vitit parë shkollës së lartë këtu. Ja. Në këtë kushte ne na vinë sot student pa njohuri bazike matematike dhe shumë vështirë të hysh në konceptimin e shkollës lartë. Po ashtu siç duhet koordinojmë me ministrinë që ndryshimet e kurrikulave në gjimnaz të mund të reflektojnë edhe ndryshimet e kurrikulave në universitete që të ketë një mos ketë një gap kaq fuqishëm. Pra përveç se duhet të rrit pjaca si thua e kurrikulës së gjimnazit, duhet të ulet apo të përputhet me kurrikulën e universitetit. Dhe prandaj biles ne un për vete kam vlerësuar me rastin e paktit për universitetin. Kryeministri një nga pikat patë vendosur që të përkthehen librat original, pra librat që bën në universitete serioze të botës, edhe në fund fundit përdorim ato bazik dhe na u kërkuar edhe propozojmë në çdo lëndë nga dy libra si model. Edhe do përzihet njëri prej tyre, si më thon. Edhe ne përzgjodhëm ato, edhe u fashit kjo nuk u realizua. Kjo mund të ketë ngel për i buxhet 10 milionë euro apo 5 milionë euro, po sigurt realizohej kjo. Po të ishte realizuar që para 2 vjetër, si që ishte planifikuar në 2019, për shumë, mund të ishte realizuar, se dushin përkthyer ato, përveç se unë kisha idenë që realizimi këtyre të zhvillohin departament, pra departamentet i përkthejnë këta, se ka shumë rëndësi përkthimi shkencori i tyre, pra departament vinin këto fondet, pra fondet shtesë për pedagogët, për përkthimin, për sistemimin e këtyre sa literaturë, të merreshen ato drejtet autorit nga institucionet përkatëse, edhe sot kishim një set librash, jo si që kritikohet të rëndom libra pa cilësi, le të themi, pavarësisht përpjekjeve pedagogike, por ka dhe raste që librat janë jo shumë me cilësi, më thënë të drejtën, por këto libra që janë standard botëror, sa ata kanë ecur në avangard, edhe janë libra shumë të përpunuar, do në është marrë njohuria fundit në atë fushë, edhe të trajtuar në shumë raste në mënyrë të thjeshtë. Pra janë dy faktorë,
që i përgjigjet realitetit sotëm ku rinia nuk është shumë e thelluar drejtimin, domethënë për të thelluar kërkimin shkencor, kam dhe po si thua, po përqendrohet më shumë te interneti, te ca metodologji trupi të marr lehtë gjërat, por edhe këto libra i përshtaten pikërisht një rikonceptimi të realitetit akademik apo mësimdhënës në botë. Dhe është e nevojshme, unë i bëj thirrje kryeministit bile edhe në këtë pikë, të zgjojë vëmendjen përsëri dhe ta ristartoj, ta implementoj këtë. Është pa këto lloj nismash, cilat ngjelin në vend janë shumë të janë humbasin të kuptimin pastaj. Ti merr një nismë edhe çka u bëm atë, apo nuk u bë, s'u bë, do të tregon një farë mungesë vendosmërie. Edhe kërkojmë që të realizohet kjo, më thënë të drejtë. Zoti Kovaçi, në 5 vitet e fundit është vënë re një rënje e numrit të nxënësve dhe studentëve. Madje në një deklaratë thuhet se mungojnë 55.000 studentë. Pyetja është kjo në fakt. Sipas jush, nga se vjen ka më pak student në auditore, vjen për shkak të pasigurisë për të ardhmen, për shkak të sistemit të arsimit. Cila është arsyeja që ka këtë lloj rënje? Janë disa faktorë. Një nga faktorët dihet është faktori demografik, që është natyrshëm pasi ka më pak lindje dhe tani kuptohet ka një zbritje edhe të nxënësve, jo vetëm studentëve, por edhe të nxënësve. Ajo çfarë është më dramatike është se njerëzit po shkojnë jashtë. Pra, dhe nuk po shkojnë pas gjimnazit, bile po shkojnë që mbas 9 vjeçares. Ktu nuk ka njerëz për të hyrë në shkollë të mesme, sepse prindrit, nga që po emigrojnë apo jo, po synojnë që në shkollë të vjeçare të qenë fëmijët e tyre për studiuar, që në shkollë të mesme, të qenë fëmijët e tyre për studiuar jashtë, që të krijojnë një parantezë për vazhduar dhe universitetin jashtë. E dyta, është sistemi dobët, si po themi ne, universitar, po edhe para-universitar në Shqipëri. Dhe prandaj kërkojmë që vërtet qeveria ta shikojë me precedent, mos ta shikojë si çështë rrogash. Mos ta shikojë si çfarë duhet të ndryshojë, se një nga argumentet është që ka punë, por nuk ka profesionist. Jo, pra profesionistët dhe herë, puna duhet paguhet mirë, apo jo? Duhet të fuqizosh arsimimin, sepse kuptohet kemi edhe fushat pambuluara, edhe fuqizosh arsimimin në mënyrë që këta student mos kërkojnë dijet të largon, sa shkush nuk do të largohet nga familjet, por nga që kërkojnë dijet sa më thelluar, universitete sa më zhvilluar, ata largohen nga këto, paguajnë dhe para më shumë. Pra ne duam që të rikonceptohet, ridimensionohet koncepti për arsimin e lartë. Të bën sakrifica në drejtime të tjera, paraqësisht se ne si përqindje jemi shumë dobët, ne jemi 0.8% e GDP-s, unë e di se është më pak, po mora një shifër kështu, 0.7-0.8% e GDP-s për arsimin e lartë. Jo, duhet ndryshuar ky koncept. Arsimi i lartë duhet të ketë ndoshta dy fishën kësaj shifre që të bëjmë një kthesë. Gjithashtu kërkimi shkencor, ne kemi 0.4%, 0.04% të GDP-s, 10 herë më pak se Maqedonia që ka 0.4 apo 18. Shumë pak. Është shumë pak. Dhe në këtë prizëm nuk pret ndryshim të madh nga kjo lloj përqindje. Pra ne duhet, ne kemi kërkuar që të bëhet 0.3% e GDP-s. Pra të jetë më pak se Maqedonia, se nuk pretendojmë që arrijmë 0.4 ndoshta, po 0.3 të arrijet. Dhe i kemi propozuar kryeministrit që të mund të ndërhyjë që mendojmë që kërkimi shkencor është shumë e rëndësishëm, sepse u hapen edhe doktoraturat tani. Se gjatë kohës ku nuk ishin hap doktoraturat, edhe mund ta ulshe pak sepse nuk do harxhoje për doktorat. Po çfarë ka ndodhur tani? Tash ai thot, futën doktoraturën dhe paguaj ti për doktoraturën, ti si qytetar, si student. Në gjithë botën thuhet që janë vënë punë. Po në botë thuhet atë, hajdeni këtu sepse doktoratura merr kaç lekë nëse e ke 1200 bursën për të hyrë në doktoraturë. Nuk thot kush, po shikoj ato shpallet në Itali, në për arsimin e lartë përgjithësi është më pagesë, kurse doktoraturat janë paguhet nga institucioni ose nga firmat ose nga, domethënë, ti është sakrificë e madhe e jotja që ti shkon merr pjesë 3 vjet tjetër state në proces kërkimi shkencor për doktoraturë. Në këtë prizëm ti duhet paguash, kurse këtu thot paguaj miliona lekë ti që të hyrësh në doktoraturë. Kupton çfarë nonsensi është? Pra çeveria duhet ta shikojë mend, është përmbys domethënë piramida. Shikohet përmbysur. Në këtë prizëm mendojnë që kjo rritje që kemi kërkuar ne për kërkim shkencor mund të futet si paketë edhe brenda doktoraturës që të bëhen ato laboratorë, të bëhen ato provat laboratorike apo kërkimi shkencor apo pjesëmarrje në konferencë ndërkombëtare për doktorantët për këto. Dhe do ishte është një moment tepër i nevojshëm që të shikohet me sy tjetër kërkimi shkencor. Pra dhe kjo shifra që kemi thënë në 0.3% është shifër krejt e mundshme, mjafton që shikohet si prioritet. Se shumë kusht thotë se ku mund të marr lekët qeveria. Qeveria është përgjegjësia e saj për zhvilluar arsimin, se nuk ka zhvillim vendi pa arsimin, por ki parasysh që ka mundësi të tjera si disiplinimi i prokurimeve, për shembull disiplinimi i koncesioneve mundësisht, i doganave, i tatimit, që të mund të rezervoj, se këtu bëhet fjalë për një shtesë, zëmë të rogat dhe këto, që është shumë rëndësishme, sa arruat përmend që universiteti nuk funksionon vetëm me profesoratin, por edhe me
sistemin e ndihmës akademikëve dhe të ndihmës qoftë akademik, qoftë administrativ. Pra këtu kemi dhënë tabela që një specialist i personelit, për shembull, në fakultet merr 340.000 lekë në muaj. Po 340.000 lekë sot një pashkollë fare nuk pranon marrën punë me 340.000 lekë në kuptimin figurativ apo jo. Edhe ti të rinjët e qënë specialisa atje, në këtë prizim para shumë e nevojshme që sistemit funksionojnë total, mos shikohet dhe kërkohet që të ngritë në këto kategorit. Nga një, se ato janë ca kategorit që vendosin, mirë për fatkesish vendosin një herë dhe ngjelin aty ata. Edhe ideja është që të ngritë në pak një kategori këto pozicionit në mësit, një shkallë është ideja. E qartë, zote Kovaci, e fundit për ta përmbyllur. Në një tjetër raport, arrim në konkluzionin se në 7 vite nuk ka student excellent. Nga cila arsye vjen kjo? Prej kushteve, prej arsimit para universitar? Dhe gjo, çfarë shkakton? Spari herë që nga koha tërmetit, është realitetë, që i flasim për 3-4 vite, apo ja, nga tërmetit, pandemija, pasaj, mësime online e dëmtoj shumë rënd arsimin qoftë universitar, qoftë para universitar. Se do mos para universitar, po dhe universitar, sigurisht, sepse u gjetë njërzit e pa përgatitur, si profesorat e mësime dhënë, si aji që do të gjondës, më thënë, studentja për në zonës. Dhe në këtë prizëm, kemi një, dhe pra një si sindikat, për shumë më kërkuam, kemi qënë këtu, si kemi thënë deklarat dhe media, ku kemi thënë sa më shpejt vaksinohen profesoratit, njërë që tërgjët, me njëherët të largohemi nga mësimi online, sepse ne s'kishim kushte që mësimi online tjetë eficient, se ka mësimi online dhe në botë, po ka eficient si rezultatit teknologjisë. Ne dhamë ashtu, ca me WhatsApp në përshkollat mesme, dhe mësimin me WhatsApp, dërgoja aty mësimin, dërgoja, dhe më thënë, gjëra nga më, metoda thjesht të bëtë mësimi. Arrin të punë në drejë aty, sa që në zonë se thonin, që e kemi pushim, se e kemi online, dhe mësimi online, e konsiderohen pushim. Në këtë prizëm ishin pa përgatitur plotësisht. Pra ndaj është kriter nevojshme që të ridimensionohet kjo situatë dhe të shikohet si me precedens. Sepse ne është vërëtuar nga UNDP-a, UNDP-a ka thënë, edhe OKB-a, në një raport, edhe UNICEF-i, ka thënë që, si do mos vendit e varfra, si që është Shqipëria, ose është vëllim mesëm, është dëmtuar shumë arsimi bazik, arsimi bazë si rezultati pandemisë. Edhe ata preferonin, këshilonin që të bët një rrimë investim për rifitimin e këtyre njohurive. Mi për në Shqipëri nuk është bërë kjo, ka vërshësi dhe nuk bërë. Dhe prandaj është kjo prapambetje, për themi. Ashtu si që vjenë ka prapambetje nga kurikulat, nga dopsimi i shkollos mesme, në cilësi, edhe këshu që ato vinë zingjirë, përsta gjithë të dopsi, na plasim në universitet përsa dopsi, dhe vjenë studenti, thotë, merë zero pikë, dhe thotë, si mund të kalojë. Orë, kur të mësosh, që i thu, rrive dhe më ngrenë duartë, në ka nga të student, që thjeshtë vinë sa për të, aji, me pamin me vetë që e paracet para te, aji thotë, orë që po më fletë ti, kuptimin sa që më kërkollë gërë i që të mësojë. Dhe këtu janë qërë ditur në kuptimin e është situata ndoshta. Pra ne dhe kërkojmë që një këthes të jashtëzakonshme, domosdoshme, për zhvillimin e arsimit lartë. Është domosdoshme, për ndryshe, arsimi lartë do këthet një klasë 13. Absolutisht, do këtë vlerën arsimi lartë si diplomë, sa klasa 13. E qartë, zoti Kovaci, ju falenderoj që ishit sot në studion Ora News. Falenderoj ju.